Përshëndetje të dashur miq të Albania Times. Jemi këtu përpara jush për të sqaruar gjithë amullinë e krijuar ditën e dieshme nga një njoftim që kemi marrë nëpërmjet medias dhe konkretisht lajmin e parë ka shpërndar televizioni amerikan Fox News, i cili ka thënë apo ka deklaruar se është marrë një mas pezullimi për vizat e 75 vendeve të botës, midis tyre ka qenë e përfshirë Shqipëria dhe Kosova. Vetëm ditën e sotme, pra mesditën e sotme të datës 15 dhjetor të vitit 2026, kemi marrë një njoftim zyrtar nga faqja zyrtare e ambasadës të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në të cilën ka sqaruar se për çfarë është marrë kjo mas pezullimi dhe kur njoftohet cila është data në të cilën fillon ky efekt. Sipas këtij njoftimi, duke filluar nga data 21 janar e vitit 2026, Departamenti i Shtetit do të pezullojë lëshimin e të gjitha vizave emigruese për aplikantët të cilët janë shtetas të vendeve të mëposhtme, ku midis tyre është Kosova dhe Shqipëria. Në këtë njoftim zyrtar thuhet se presidenti Trump ka bërë të qartë se emigrantët duhet të jenë financiarisht të vetë financueshëm dhe të mos përbëjnë barë financiare për amerikanët. Departamenti i Shtetit po kryer një rishikim të plotë të gjitha politikave, rregulloreve dhe udhëzimeve për të siguruar që emigrantët nga këto vende në rrezik të lartë të mos përdorin ndihma sociale në Shtetet e Bashkuara dhe mos të konsiderohen barë publike. Kështu që edhe për të gjithë ata qytetarë cilët janë friksuar nga ky pezullim, nuk kemi të bëjmë me një pezullim të vizave për të cilat ata kanë marrë, por ata të cilët, qytetarët cilët do të aplikojnë lidhur me viza emigruese, viza të cilat kanë bëjnë me punën, apo viza me bashkimin familjar. Edhe kjo është për një periudhë të pacaktuar derisa të kryhet një hartim apo një konsolidim i plot i politikave të administratës Trump. Për të gjithë ata që kanë vizat e tyre, ata mos të shqetësohen, sepse mund të udhtojnë lirshëm. Këtu përfshihen edhe viza turistike apo viza të tjera të cilat janë marrë për studim apo viza për qëllime biznesi që mundet i nevojitet çdo qytetari shqiptar. Për të gjithë ata që duan një informacion më të detajuar, mund të shkruajnë lidhur me këtë informacion. Faleminderit nga unë, avokat